Jemi rikthyer në pjesën e katërt të emisionit, ku do flasim për pikturën. Në fakt kemi zgjedhur të diskutojmë dhe të flasim për një piktor shumë të famshëm, që të besoj shumica prej jush e kanë ndjekur, por nëse nuk e njihni, keni rastin që ta njihni tani në studio, sepse do e diskutojmë, e keni të shfaqur në fakt edhe në ekran. Piktori i famshëm quhet Bob Ross. Ka bërë shumë piktura të famshme, por ka bërë edhe video, çka i ka bërë akoma dhe më të veçantë, video tutorials se si të pikturoni. Po, ky Bob Ross është piktor amerikan. I përket sigurisht epokës televizive ku gjërat dokumentoheshin atëherë kur ky ishte gjallë, sepse vdiqi në fakt më vonë, 52 vjeç. Por kur ishte gjallë, ky kishte një angazhim shumë bëdhë me televizionin dhe me fanset e ti, me cilët edhe kishte komunikim shumë interesant, nga që edhe teknikat e ti pikturës ishte ndryshe prej për para, dhe forma se si ky komunikon dhe ishte ndryshe, si që thellet ti fansave tashmë ata mund të shohin fotografi dhe dalohet shumë qartë që shumë i famshëm, sepse ne kemi parë edhe në për segmentet ndryshme televizive dhe kur ishim fmi, kjo bëhet e mundur nga industria e medias. Në Amerikë, ky është ishte i martuar 3 herë, në fakt. Lydia Brown ishte gruaja e tij. E tretë morri mësimet e para të pikturës nga një piktor gjerman shumë i famshëm, kam përshtypjen ata që po na ndjekin dhe që janë piktor ose fans të pikturës e njohin, Bill Alexander. Ai dha mësimet e para këtij dhe ky pastaj vazhdoi rrugëtimin e vet, duke i shtuar edhe degzime të reja teknikave që kishte mësuar për ta bërë pikturën shumë interesante. Forma si pikturon te ky Bill Alexander quhej ndryshe edhe a la prima. A la prima është një formë e cila u mediatizua në shekullin e fundit që lam pas, por që kishte një përhapje shumë të gjerë në piktorë të shekullit të përparshëm, ku mund të përmendim për shembull Hells, Caravaggio, Velázquez, Millet edhe Monet, që janë emra shumë të mëdhej të pikturës botërore, të cilët e kanë praktikuar si formë pikture, si rrymë pra, para se të shkojnë të pastaj tek Bob Ross, i cili kishte edhe një, mund të konsideroj edhe pak fani, kam përshtypjen edhe për pamjen edhe për faktin që ajo që ky filloi të ushtronte në televizor kishte inovacion, kishte një program televiziv i cili u zhvillua nga 83-94, shumë vite. Kishte sukses, sepse ndryshe ata nuk lënë ta... Në fakt, mua më kujton pak artistin, nuk e din që se ke pas ndjekur në televizionet shqiptare. Jo. Që pak a shumë ndiqte të njëjtën metodë që kishte një emision të tind, ku pikturonte të tregonte në fakt mënyra të thjeshta për fëmijët për të pikturuar dhe për të bërë kafsh që në fakt ne nuk i dim se mund bëhen edhe aq thjesht, por që janë disa mënyra që ja mëson shumë lehtë fëmijëve. Piktorët në fakt kanë një talent jashtëzakonshëm për të shprehur emocione, për të dokumentuar në pikturë momente, por edhe pjesë të tokës të cilat ne njerëzit e tjerë që nuk dim nga piktura, unë nuk dim nga piktura fatkeqësisht, nuk i kemi këto aftësi, prandaj unë them që edhe në përmjet ti segmenti ku ne po flasim për Bob Ross, të ketë edhe një apel ndaj atyre që kanë përgjegjësi për mirë funksionimin e zhvillimit pikturës në Shqipëri, që ta subvencionojnë shumë. Pa, dhe të kenë hapësirë publike për... Sepse në botën e zhvilluar, galerit janë të mërësi shumë ta... Reklamimi i artistëve të ri është shumë i madh dhe nuk është thjesht për t'i thënë emrin ose thjesht për ta nxjerrë një kërmik televizive, sepse kjo do të ishte shumë fallco. Ata reklamojnë edhe me të vërtetë që ka njerëz që e blejnë punën e tyre, sepse unë mendoj që piktorët dalin nga shoqëria, nga ne dalin edhe ata. Duke qenë që dalin nga ne, ka një përputhje deri diku të shijeve që ne kemi me atë që ata pikturojnë. Prandaj edhe është e pamundur që piktorët vetëm në raste të këtij lloji, është e pamundur që piktorët mos të mbijetojnë, sepse nuk mund të themi jetojnë mirë, sepse është gjë rrallë ajo, po të mbijetojnë me pikturat që blihen nga njerëzit. Në fakt, unë kam shumë miq piktorë
të cilët më thonë shumë herë që janë detyruar të bëjnë piktura për të shitur, për hatër njerëzve që i porosisin, por që janë pa pikën e shijes. Dhe këtu duhet ta themi, ndërkohë që pikturat që piktorët veti bëjnë me shijet e tyre, me prirjen e tyre për piktura disa, ose nuk kuptohen, ose nuk futen në perimetrin e shijeve të njerëzve të zakonshëm. Në fakt ky është problem dhe ndoshta edhe sot me mediat sociale ndoshta është më mirë sa reklamohen ndryshe, ta reklamojnë veten, po ndoshta është më keq sepse njerëzit sa më shumë që ne shkojmë drejt robotizimit, që e folëm edhe më përpara, aq më shumë bien edhe shijet e njerëzve dhe ka një mungesë të qenurit fin në përzgjedhjen e artit. Bob Ross kishte një shprehje shumë të famshme, që e përdori shumë në për këta episodet e tij televizive, Let's Add Some Little Trees. Kjo në fakt unë e lexova që lidhej edhe me faktin që ky ishte stacionuar në Alaska dhe shumë prej pikturave të tija ishin të lidhura me ambientin ku ai jetonte. Nga statistikat është arritur në përfundimin që 91% e pikturave të tija përmbajnë pemë. Po, kjo është, unë mendoj që mund duket në fakt gjë shumë e zakonshme, po kjo është një lobbying për të ruajtur ambientin. Nuk e dija a kishte ai me këtë qëllim, por ndër tjerë është edhe lobbying për të ruajtur ambientin. Ky morri pjesë edhe te Phil Donahue edhe te Joanne Rivers Show, që Joanne Rivers, sidomos kjo e fundit, është shumë e famshme në Amerikë, pra jo vetëm kishte shfaqjen e tij, por u ftua edhe nga TV Guys and Girls, të cilët kishin sukses me shfaqjet e tyre gjatë viteve. Pas vdekjes, trashëgimia e tij vazhdon, sepse jo vetëm që del imazhi i tij nëpër filma, del edhe nëpër video games, por po ashtu është shumë e rëndësishme që tash ato TV series të tija për njerëzit që janë për shembull brezi, jo brezi im, po shumë të vështirë sa unë, po edhe brezi im deri diku nuk kanë pasur mundësi të ndjekin kur ishin kohë, a mund t'i shohin Netflix. Interesante. Kjo është shumë i mirë. Pra, një shembull tjetër se si dokumentohet puna një artisti të mirë, një vorbul aq të madhe, aq shumë artistësh atje në Amerikë, sidomos kur pas vdekjes zakonisht njerëzit harrojnë shumë shpejt, puna e tij vazhdon të mbetet dhe bile ka dhe transmetim Netflix. Kjo do të thotë që transmetimi nuk është rastësor, sepse ka një grumbull njerëzish që quhen fan base, janë fanset e tij, të cilët me siguri e ndjekin dhe kanë akoma përfitime. O bile, ne e shfrytëzojmë rastin duke qenë këtu duke folur që ti drejtohemi piktorëve që kësa po kanë filluar, por edhe atyre që janë të vjetër tashmë në profesion, që kemi hapësirë edhe të këtë program, po edhe të programeve të tjera dhe mund të vinë sigurisht pas caktimit takimeve kur të duan për të shpalosur punët e tyre, për të folur edhe për jetën e tyre artistike. Dhe jo vetëm janë gjithmonë mirëpritur, ky është një në fakt ishte shumë interesante dhe e vlefshme edhe për publikun që na ndjek të na tregojë pse jo disa hapa të thjesht për teleshikuesit për të bërë piktura interesante dhe amatore nga të gjithë. Ky është një stacion televiziv po edhe radiofonik, se ne dëgjojmë në radio dhe media sociale dhe në YouTube, i cili i jep hapësirë shumë njerëzve që ndoshta në stacione të tjera dhe nuk e keni këtë hapësirë. Pastaj do jetë shumë mirë për ju, prandaj shfrytëzojeni dhe jeni të mirëpritur të vini. Ne kemi shumë kënaqësi që gjatë 2 orësh që e kemi live të dimë tepër për jetën e shumë piktorëve dhe pse jo të kontribuojmë që të rritet numri ekspozitave. Sigurisht. Që është një prej qëllimeve të piktorëve. Edhe promovohen edhe piktorë të rinj. Sigurisht për Bob Ross, për piktor tjerë, në fakt edhe për rrymë tjera pikture, ne do të flasim në episodet në vazhdim, prandaj unë mendoj që për mbledhtazi në këtë pjesë të emisionit mëngjesit ne folëm për një piktor shumë interesant amerikan siç ishte edhe Bob Ross. Mirë, do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, ku do rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit të flasim për një temë psikologjike shumë interesante. Do flasim në fakt për adoleshentët dhe temat që mund të flasim në mënyrë delikate me adoleshentët. Kështu që qëndroni me ne dhe rikthemi pas pak.